s'ke asnjë, është një personazh. Cili është raporti yt me këtë dhe cili duhet të jetë raporti i shoqërisë? Personazh me emrin e një rockeri. Ky absurditet vetëm në Shqipëri mund ndodh. Ka atë pozicion që ka imam, nuk e di mufti çfarë është. Merret me biznes, bën dhe bamirësi. Se di, po, nuk e di. Tani kur thua, ose kur themi merret me biznes, bën dhe bamirësi. Pra, është biznes. Është në regull në të dyja, apo ja? Pra, atë çfarë do, çfarë them unë? Unë di që, për shembull, baba Mondi nuk ka biznes. Me që jetojmë... Një sekund, po thua, kam përshtypjen kur jemi në biznesin e fes, nuk mund të jesh në biznese të tjera. Shiko, apo unë di që feja nuk është biznes. Ata që fen e bëjnë biznes, kanë hapur vetë rrugën e ferit. Përdora një terminologji tang in the business of religion. Si... Po, më duket se e more përgjigjen. E mora. Me që jetojmë në vendin që ka kryegjyshatën botërore të bektashinve, ja ku po ta them, baba Mondi nuk ka dojnë biznes, s'ka dyqane. Vetat. Ke pasur besim se shumë njerëz jemi duke folur, po themi Peshkopi i kishës autokefale ortodokse shqiptare, po prap nuk e kam parë gjikundit të thotë bleni syze se do venin parajs. Atëre, çfarë të them unë? Është fenomen shqiptar. Shiko,